Mirëmëngjesi dhe mirë se vini në një tjetër vlogmas. Sot është dita e fundit e Biancas që është në Kopësht. To be this Lab. And you I'm Bailey. You are this close to feeling your Unë pastruaj gjithë shtëpia. Nuk mund ta besoj që para 2 ditësh bëra eksaktësisht, jo dije par dije, bëra eksaktësisht njëjtat gjëra. Të njëjtat gjëra. Nëse sot u mora dhe me këtë pjesën që jemi poshtë shkallëve, të gjithë gjërat që lëm atje i sistemova, kam bërë shumë për të hedhur, edhe domethënë kam bërë një punë gjatë mirë me kënaqur. Tani çfarë po mendoja, hapa dhe rrobat që lava, i bëra të gjitha. Kjo është një maskë që kemi marrë nga Shqipëria me flamur shqiptar. Edhe po mendoj tani të ulem, të rri pak, sepse për diku 30 minuta duhet shkoj të marr Biancën. Kam takim me prindër, pastaj do shkoj të marr Biancën. Domethënë, aty është, thjesht hyn ndër tjetër, del ndër tjetër. S'mbesohet. Ditë për ditë e njëjta gjë. Ditë për ditë. Dua kaq shumë t'ia thu zgjumit. Super e lodhur. Plus që dhe dje nuk kam fjetur, sepse Bianca Grindavecia nuk... Nejse. Historim vete me Biancën. Tani kam takim me prindër. Do më flasin pak për shkollën e Biancës tjetër. Neve kemi marrë vendimin, kemi mbyllur të muhabete, nuk e di më për çfarë mundohen të jenë rreth kundrejt rregullave të tyre etj. Nejse. No, kemi këtë një herë, giftin. This one. 22, mami? 22. Oh. Open. What's that? Some money. It's a Mooney. You like it, mommy, Moonin? Yeah. Can you let me see the Mooney? It's funny, Mooney. Sot të koleksione. Mbarova mbledhjen e Biancës. Erdhëm në shtëpi. Kam vënë ca bajame që të piqen pak në furrë. Po mendoj të bëj një biskot. Bianca, you want chocolate? Edhe bërtitje dua çokoladë, Bianca, chocolate! Yes, hajde hajmë chocolate. 22. Yes, 22. 22. Uh-oh. Where's 22? There it is. 1, 2. Another chocolate, Mommy. Yes, another chocolate. Edhe 2 ditë në ngeli. Biskotat I kam parë në një nga faqet e Instagramit. Kujdes bubu. Kam frikë mos janë djegur. Se është një Ida. Emrin jam pa e mend. Më duhet se është Ida e cila punon tek News 24, një gjë e tillë. Edhe kam parë recetën atje. Tani ajo thoshte 500 gram miell, po unë 500 gram miell më duhet çikse shumë. Mami, kujdes. Për të ishim më shumë, do I bëhet I 500. Merry Christmas, mami. Is it yummy? Yeah. So tasty, Mommy. It's so tasty. Mami do bëj biskota. Hama, mami. Cheerios. Yeah. Na shkrihet kjo tamam. Mam. So sweet.
sweet, Mommy. It is very sweet. It's so tasty. O, të vdeshun. So tasty. O, si të tash unë recetën... It's so tasty. Si të tash unë recetën e kam marrë tek Ida Fashion në... So tasty. It's so tasty. Në Instagram. Tani u shkrita mam. Shumë e mirë. Edhe ja u super sugjeroj dhe juve. Tani provojmë që kësa jam bëllësht. Dip your finger in. Dip your finger. You like it? Yeah. Yeah. So yummy. Këto biskotat i quante topabora jo. Mua pëlqyen. Unë kam bërë më përpara miell vezë gjallë të tjerë, po pa bajame. Ajo i bëri me bajame të radhën, më duken okej. Tash do i hedhim miell. Yeah, Mommy. I like her. Just a splash. Just a splash. Më duket se dështova me biskotat. Problemi ishte që nuk e ngroha furrën. Edhe nga që nuk e ngroha furrën, nga që ato u bën me gjalp, derisa procesi filloi të ndizeshe apo të ngroheshe furra, filluan të shkri gjalpi. Edhe janë hapur të gjitha. Edhe do dalim duket një bukë e madhe atje. O zot, presim që do dali. Të shishme do jenë ato, po s'do jenë të bukura për t'u parë. Nejse. Shikonin që kësi bëjë, thash që u bë si bukë. O zot, o zot, o zot. Nejse, do mundohem të bëjnë copa tani. Këto janë biskotat, apo në rastin tim petat, sepse u bën peta shuqe. I kam ndarë veç këtë pjesën këtej, sepse është pa bajame, ndërsa kjo pjesa këtej ka bajame. Nuk duken fantastike, por ka një shije fantastike. Edhe po t'i kisha bërë ashtu topa si bord, do dukeshin shumë bukur, unë ndoshta do ju lë një foto të asaj gocës që i bën në Instagram, edhe do i shikoni sa bukur është. Kështu që yes. Kisha bërë në plan që të vizitonim, piktoronim. Bianca kisha dhënë plan një gjë tjetër. O zot. Sot në mëngjes. U zgjua sot në mëngjes shumë herët, në 5. Edhe nuk fjeti më, sepse është Bianca. Edhe dia që do ta zinte gjumi shpejt, po shpresoj që ta zinte gjumin nga ora 2 kur e mora, po jo. Tani, këto janë biskotat, që nuk janë biskota, janë peta, po më beson janë të shishme. Marja sot ka fesën e Krishtlindjeve, do vinë shpivon. Nuk është se ju tregova shumë, se gjatë ditës u mora me punë, pastaj shkova mora Biancën, pastaj tash do bëjnë një gjë me Biancën. Biancën e zuri gjumi, është ora 4:30 gjumë Bianca. Çfarë të bëjmë? Nejse. Këtu kam pemën time bukuroshe, kurse aty kam Dr. Grey, apo Anatominë e Grey, që është vërtet shumë i lezetshëm si film. Në bashkë të hak të biskotën, edhe të shijoj filmin. Sa po zihen këta, akoma s'ka filluar Big Brotheri, jo më kur të filloj. Nejse me kaq që duke pritur Marion, unë po ju them mirëpafshim dhe bashkë jemi në videon e radhës. Bye!